Papa, i thot rosave. Kush të lidhi ty bira ty? Gjyshi? Solli gjyshi qumshtin. Ai fun. Dhe E. Me zë. Aha. Resi dhe unë, të të lashti. E do të duhet. Poshi. Na poshi. Zoe? Poshi. Na ujë. Na poshi. Hajde. Hajde pi ujë. Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët në vlogmas 20. Unë sa po bëra një dush, si që shikoni dhe flokët. Edhe tani do rregullojmë pak, në një plan të veçantë nuk kemi, por shkolla ku punon nusja dhe vllai kanë mbrëmjen e vitit të ri. Do me thënë do ta bëjnë për drek dhe pasi të thaj pak flokët, do rregulloj edhe nusën e vllait për mbrëmje. Tani do mbush këtë govatën, se do të lahet Katalia, ka qef që të futet kështu në govat, edhe të bëri më tepër kështu në një të lojt. Më kishte marrë malli për të govatën kështu që kur jam larë, kur kam qenë e vogël. Besoj që ka akoma si këto, si këto lloj, do me thënë se tani ka lloj lloj ndryshe, po si këto lloj me këto vizat kështu. Besoj që kanë ca vite që kanë dalë këto. Bëri nëna dy petë për koralin, nga ato petët kështu që i ziej koralit, si për makaronash, tradicionale që i kemi ne, por nga që si vjet për vete nëna nuk ka bërë, edhe kur i thashu që korali i ha shumë, i bëri shpejt e shpejt. Pavarësisht këto duhen diell shumë të fortë, do me thënë diell korriku ose gushti që të thahen, po nëna tha po bëj pak, edhe si do që t'jenë do thahen ato sa për koralin. Dhe i ka hapur këtu ku bie pak dielli. Tani, për efekt të kohës, unë e lash veten time, i ka pa ashtu flokët të njomë, edhe mbarova me nusën e vllait, e rregullova, sepse nuk doja që të bëheshin vonë. Dhe tani u mora pak me veten time, me flokët, që këto baluket një herë rrinë mirë, një herë keq, nuk e di, s'po jo vë veshin edhe shumë në fakt. Korali është bërë shumë e bezdisur sot. Filloi prap. Kishte ca ditë që ishte qetësuar, në fakt nuk më kërkonte gjatë gjithë kohës mua. Dhe sot u bë pak e ngjitur pas meje, sikur ta bën për inat, sidomos kur ke një punë për shembull të caktuar që nuk do që të vonohesh. Për momentin tani e ka marrë mami edhe është jashtë, po i bie rrotull bahçes. E kam lënë një herë tani të luaj sa të luaj, të bëj pis mirë atë veshjen që ka. Edhe ta ndërroj pastaj. Pak më parë pata dajën e madh bashkë me nusen për vizitë. Në fakt ata erdhën në orarin që unë po rregulloja nusen e vllait edhe nuk qëlloi që të rria shumë me ta. Dhe kështu, tani sa hëngrëm edhe drek, na bëri mami një lakror i themi ne, me fasule, sepse bëhet me dy petë në ndryshim nga byreku dhe gjithashtu bëhet dhe më shpejt, por është edhe më i lehtë nga byreku. Kështu tani të dal pak aty për jashtë, të shijojmë të diellin, edhe do të shihemi në vazhdim. Pa do hash, do në dorë. Jo. Çe bën? Do vej të lozi ky? Po do vjen të lozi, po do. Apo kanë sport? Jo, do të lozi. Po të hënën Tuqe. do bëjmë ndeshje. Të hënën do bëni ndeshje? Po, O, sa mirë. E ku do luani tani? tani aty. Ha? Shumë bukur. Ne, ne, Na, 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 na. Hajde ndërloj mami se je bërë për tulp. Hajde. O, zhoge mami ti. Sa qef ke të vish vërtet. Po shumë lagje sa. Po ku i fiksoj kjo emrin? U, kjo. Nuk e di, ku të lozi me Ajlën. Jo, një punë që kjo nuk është e lagjes këtu. Që është ajo? Kush me dritë? Ajo. Ti e Ajo që erdhi? Se di, kalamajat. Kanë ardhur të lozin me Didon edhe me Ajlën. Jo, e dhe aty. Bu vrave ti bir. Aty dhe Gjuli. Te Gjuli u vlave ti nuqe. Po, jo. Jo, mos i kujto prap, mos i kujto. Nuk. Qa po bëjnë o nuqe? Mos e bëj prapis mo. Tani që ti bëja asri. Jo. Jo. Talia. Që po fle? Kush? Që po fle njeri? Nuk po fle njeri, po mos bërtit, tham. Që po fle, do thot kush po fle. Duke e që mami kur zbrite vetë ti. O shpirt. Hajde, te, te. Nuqe, po sa roba do ndërrojmë sot në nuqe? U ngjit. E ka një gjë në gojë. Gur e kishte. O, gjoge mami ti. Qimle ju. Ah, i qe. Mori një tullumbace më duket. Ja, mori gur. Se gur. Kjo jo. Taj, taj. Është gjyshi, kush gjyshi? Te puna. A, jo, mirë e ka, që po ikën lart. Po, gjyshi. Gjyshi. Po, gjyshi nuk të dëgjon që këtu, o nuse. Kemi. E ngrem kemën. Shu kema që me të ngritur kemën, mm. po shikon. O, a, shikon, shikon, që sa shumë. E po, t'ja ma qatë kemë, po që është dhe kokën. Shu kema, sa bukur. Ajo kemë ngjitet la. Ti kordha. E, me demik do ngjitemi lart me atë kemë. Ja, shi, shi. O, zot. Ha. Ngjitin e aty, he, he, ngjite kemë, he, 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 qmi, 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 Opa. Repatitje. Dhe këshon kur e kupton ti që e kem të ngjit lart. Papa. Në rast të parë kupton që ai tru e ngjit lart. E, Papa. shpirti. Shpirti im. biesh prap, ha. Mami, nuk jo babi i veni të bace. Ha? Ta ka çarë ty babi një tullumbace? Po, e di, e mbaj mend. Bashkë edhe sot bash më i fortë që të në fund. Ky nutje e vogël këtu. Ky nutje e vogël i mamit. Si bubi. Si bubi qëqa. A ka qenë në nati? Jo, mos e zdar, po. Zope i mirë. Lës, oh, lës, lës, Shpirti. Gjash. Oh, shipe, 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 shipe. Të kici. O qili bukul. Mirë, 79. O qili bukul. Ah, shipe, veç pak. Ku shokon edhe i fort, më të 4000 na ka dhonë. A janë të fiksuar fëmijët tuaj me këtë lojën? U, që sa mirë. E këtij djalit këtu që luan. Nuk e di nëse janë dhe të tjerë që luajnë kështu si ky djali me këto lojrat, po këta fëmijët e vllait tim. Shiko si rri. Është shumë i fiksuar pas këtij. Taulant, duket se quhet. Ama asë do kosta karoshi për çaj që Pas 35 vjetëve unë di të ta them. E para njëherë nuk kush do jetë. Unë në celin e di. Po jemi deri. Para të themi që unë jam pallace. Faleminderit Hallo, faleminderit Lori. Për shpak, dikush ka vendosur një bombë për shqipe ka mesi. U vdekim do po tha, kush jo për kush ti bë, për kush ish. O, që ky? Ajo, okej. Oh, Sot i ba, si ja di shijen mishit. apo mu keni me ble atje bombë shqipe te ky farë. Shpak, Edhe shohin ato këta të Mhm. të marrin ai çik. Po mu kemi ble me bukë sa para. Hajde ti marrëm për sa para. Tu po mu kemi ble të sene shqipe një laser gun, një kobra, po këta s'ta duhen qash. Okej, ka nisë. Të dashur miq, mirë mbrëma. Në fakt që nga dreka e deri tani nuk kam folur me ju. Kemi qenë shumë të zënë, kemi pasur njerëz. Ju kam thënë në 2-3 vlogmaset e kaluar që unë njerëzit pothuajse të gjithë i kam këtu. Pothuajse shumicën e njerëzve si nga mami dhe nga babi i kam këtu në Skrapar, edhe normalisht siç u kam shkuar unë për vizit, sot një pjesë e tyre na erdhi për vizit, por duke e nisur me dajën e madh që ju tregova para dite, dhe nga masditja patëm hallën me familjen e saj, e gjithashtu edhe dajën tjetër me familje, dhe kështu kuptohet se si ikën koha. Mami, Ha, do vi brenda? po. Dhe kështu kuptohet se si ikën koha kur ke njerëz. Do Mami, më foto. do të bëjmë, mam? Do të bëjmë nesër foto. Zemra ime. Të gjithë ata që e kanë provuar ndjesinë që në shtëpinë, si të shtëpia e prindërve ose në shtëpinë e tyre, ka pasur gjatë gjithë kohës njerëz, po ndonjëherë edhe për ditë. Okej, tani kohët kanë ndryshuar, edhe njerëzit janë bërë pak më të rrallë për të ardhur, po në fakt në shtëpinë time këtu tek prindërit, zakonisht nuk mungojnë, të paktën një herë në javë do të kemi njerëz, edhe në përgjithësi kur vinë, vinë edhe grupe, edhe ne gjithmonë shtëpia jonë është mbajtur për këtë gjë, sa që ndonjëherë na duket edhe çudi kur kalon java që nuk kanë ardhur njerëz, nga që jemi mësuar me njerëz. Kështu pak a shumë na ka ikur mbas ditja e sotme, nusja e djalit të hallës, siç e pat, kishte sjell edhe një tortë në të cilën lexonte urime shtëpia e re. Në fakt torta është sjell sepse ajo nuk ka ardhur që të shohi ndryshimet që kanë bërë, punimet që kanë bërë këta të shtëpisë time dhe me atë rast solli dhe tortën për urim. Tani që të mos harroj, dua që të përshëndes një vajzë që na ndjek nga Lazarati. Ajo quhet Fato, e cila na ka shkruar në koment dhe kërkon që ta përshëndesim në vlogmasin e radhës, pra në vlogmasin 20. Fato, ne të përshëndesim shumë, të përqafojmë, Katalea dhe Korali të do shumë dhe faleminderit që je pjesë e videove tona dhe na ndjek me kënaqësi. Një puthje për ty Fato, të përshëndesim nga Skrapari. Unë shpresoj që te vlogmasit në vazhdim t'ju sjell gjëra edhe më tepër, por për sot unë mendoj që t'ju them natën e mirë, edhe ndoshta ky vlog mund të vazhdoj edhe me pamje pak më tepër, derisa ne të flem gjumë. Natën e mirë. Ta? Nem ti vene na pap? Pap nena si. Syzet. Doni! Ta? A zbirti. Ku janë syzet nenes? Vëljenën e syzet. Vëljenën Ti theu, nene, ti theu. Do ti vene na syzet, ha? Ta? Ku janë që nene syzet? Spirti në më stende. Nem ti vene na syzet, prit. Ta? Ti ki Shpirti im ti. Kok poqe. Sa bukur, pa, po, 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 po. Wow! Hajde te mami. E ke kombinuar me bluzën, e? Po kush ta vuri ty zemër? Kush? Kush? Daja, Daka. Hajde te mami. Pa he pozo pak, pozo. Po Pozo. gja ke më bukur na djari. Të ngjaj djari më bukur thua? Pse ule me nuse? E? Do nusërosh me? Ajo, ajo, borta, shi që se dhja, si po po ma. Po nusërojmë ne këtu. Na me na, Pa he. na me na që kja të Pa ke mami kem një herë pa he? Ke mami kem më nuse? He veri që ke mami kem. E që kja të findeve. Ashtu është ke mami kem, e? Që ke be? Që ka i? Atë. Që ke be? Që ke be? He? Kule? Pise. Ashtu? Ti këti mami. Koka, shpatlat, gjujnë dhe këmbat, gjujnë dhe këmbat. Junior Kamba, Junior Kamba, Kaka, Spatula, Junior Kamba, Junior Kamba, Kaka, Spatula, Junior Këmbat, gjujnë dhe këmbat. Paloj. Ni, jo se të bëj shulën. Hajde të bëj të këvati shulën note. Hajde bëj. Jo, të shkoj të banja, jo të kevati. Të gjë mami. Mami, lodhe. U lodhe? Hajde ti veshim robat e gjumit. Hajde. Edhe flem gjumë. Hajde. Duni, Duni. Milingonat? Jo, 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 jo. Jo, jo, jo. Okej, okej, okej. Të Okej, se paqim, se paqim, se paqim, se të ikim. Të them gjuma. Ti ki qima, viti. Qeki. Si bëjnë rosat? Si bëjnë loqat? Loqat, si bëjnë? Ku janë loqat? Nga papa. Pa, pa, pa. Si bëjnë rosat? Papa. Ashtu, pak, pak. Ti ki qima, viti. Papa. E, pak, pak. Rosat. Ti ki qima, viti. Papa. E, pak, pak. Papa. Papa. Si bëjnë loqat? Papa. Pak, pak, loqat. Gjita ime ti, gjimla ime ti. Papa. Pak, pak, pak. Thuj paqim loqave. Ashtu? Thuj paqim loqave.